Udělám šubit si gurce, nukaj se nás nějaký, ale nukaj se nás ní fakt, čin do něj gade potete, líst demokratíke do dva to jen druše, nga procaktivní jen politik, až če net čo jim prepara, ní program, je celý jen marveš me aliancen dhe nismen, kem jele për krahin e vetë vendosis dhe kështu do të ndohet ku vend, do nuk shof as një mundësi tjetër të këti ku vendi përpons votës që do të kemi ne shumicën këtë seansë ku vend. Do të shkojmë ku vend, do të respektojmë gjitha procedurat kushtetuese të ku vendit, do të gjejmë hapsirë që vendimi ka para pasë, pse vendimi ka thënë që deputetet do të gjejnë zgjidhje, dhe ne do të angazhojmë maksimalisht që zgjidhja të gjindet në kuvendin e Republikës Kosovës, dhe ne do të jemi qëndrushëm në gjendjen e kësaj gjë. Por ne nuk mund të caktojmë sa herë, unë konsideroj se për dekret do të shterë mundësitë e veta, sepse atë ja ka mundësuar një vendim, pa marrë parasysh se çfarë është mendimi ynë për atë vendim gjykatës kushtetuese. Ka pas një komunikim shumë intenziv këto ditë, do të qëndrimet janë parafru, janë shumë afër. Qëndrimet janë parafru, janë shumë afër, edhe ekziston mundësia reale që në seancë shkojnë së bashku. A do të jetë kjo në letër këtë moment? Po, me siguri po, do të punojmë që përgatitet për seancë, pra ti kemi përmbyllur atë veshoj para seancës.